Shore e berë, kjo. Pa, pa, Doktorica, ka pi thuj. Shore more erdh kjo doktorica. Pa, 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 pa. Po çfarë doktoriceve, pash zotin, agjen sheri ka dalë muhabeti demek e pasi, çka pi thojnë? Inekcia. Inekcia, po, e doktoricë. Edhe në ka arnë ka thonë këto mend me najqitë. Po ka shkuaj katunari jonë, ai agjen në atë madhën, agjen poshtë, ai magari, ai viçi, ai mozati, edhe e ka marrë për grua e ka marrë. As me vetë, kush ka, kush nuk ka. Pa, që të që s'po vesin, gabin me pshe që tash. Ngoni me mi që më thonë. Që kjo farë doktorice, A, që kjo ka me na qel punë kitë katunin. Ka me na i shashtris kitë burrat e katunit. Edhe gratë bile ka me na i shashtris. Vallaj. Ja, pse s'ka osha na qetë këtë të loshe neve na për shpia. Si dit atë? Ha, këshyrë mi punë të tuna, aja i ka të veta. Fundja, ftyrën e vetë edhe të burrit vetë. E, mirë e ka pasha zotin. Mos u ban budalla o ti. Kjo, a vësher qysh hecke, tap tap tap, rakatak tak, rakatak Këtë tak. po shkon që Po, si me ka me na pas thesin hina shpi. për shpia, edhe grat, edhe qikët, edhe ment ka me u qitë edhe aty. Kur të hinë shejtani me në shpi, s'ka hajr aty. Kjo ka me shit me në katunin tonë. Po. Se a e po, e, qysh na provokoj ke. Na pa neve. Na po neve. Me përsini na këshirë ke kështu. Kjo do me na shit men neve këto. Mojnë e men. Mara ka mi prish edhe burrët e katunit pasha E, zotin. po. o, ato, i të shpa shibe. Lom ka me na bo. Pa e fundi, s'ka bre shka t'hinë shpi kjo. Ti fol me gruën tonë e thuj që ta s'du me po. Tu hi mrena, mos ja qel derën, edhe Pa i ti S'ki e punë me thu, ta. kjo, kjo vet hi. a e lom. Hajde kështu me na punë të qera se... Ka dole vetë. Gjeva, e të folë për shejtanin edhe në ferra këtu në zona pas zotin. që. Na ka ardhë një keq. A këto gratë e sodit, për me i vapë krjet e budon, një se ka të Hajde, aj fisnike, hajde. Ul. A më nërë. Erdha, po vetëm qysh erdha. Pse? Tjetër erdh, ja hajde merrem atje, ja del në fund katunit pritëm. Pse, çka ka ndodhur? Mos tha kush me fjalë të keqe. S'vetën sen pa më thonë. E tu ardhë kënejna krejt më këshërësën si kulqedër. Predika to në shtu, këni tjera huje, tjera adejte. Jo, me gru mos e ba marak ti. Lej ata çka flasin. Unë të një ty, kush je, çfarë je. Mos e ba marak ti hiq se ta lënë flas me ta e mirë na vesh me ta. Ti mos e ba marak për asnjë sen. Po, vesh lutna kur t'ja nisën me fol tani na për katun, mos ma qo kryt. Jo, mos u ba marak ti. Se unë veç jam të i këqyrë. Edhe jam të i pritë, se jam kalzë me qefin aty. Se s'kan ata tjetër punë. Po le të mirën ata me gratë veta, e le t'i këqyrin gratë e veta, e jo grunë tim. Oh, mirë se erdhe birë. Mirë se gjeta. Po qysh jeti, a je mirë? Po, me thonë mirë, mirë. Dakika, dakikës më pleshni. Mirë, shqyr pej zotit, mo po mirë po dukesh. Po ty që shje, shka po thot katuni, se une s'kam dalë shumë ditë. Oj ti ve, masën e mirë, po ka katuni vëlla, kur qysh nuk o tu sill puna. Pse? Shka pas ka ndodhë? Unë kur që s'kam një. Po, bac, ajo doktorica, motra, mësusa, shka është, se njeri gjallë asoj se një bjen fije shka është. E, shka ka, jo, shka ka ndodhë. Po jo be bac, halo me ndodh, s'ka ndodh diçka, po thash me fol pak me bo këtë muhabet, so s'ka ndodh naj sen. Edhe, ko gjë po enët në për katun, po veshet si në shehër. Vakt e pa vakt nëpër katun hiq nuk i ko dukat e mira fort. Mhm. E kuptoj mërzinë tone. Po edhe të katunit duhet me ba kujdes. Derisa nuk ka bo problem kurkush, as katuni s'duhet m'u mërzit. Ajo asht e sherit, asht me shkollë, edhe nuk duhet para kohe me paragjyku. Ani kryeplak, ani. Veç nuk janë shenjat e mira fort. Po, masi po thu ti, po presmi. Hajde mos e bani të madhe, se s'keni pa gruje të shkollume, rrini qetë, edhe kurgjo mos bani pa lidhje. A more vesh? U bo kryeplak, qysh thuni ju? O djem, a e kryt naj punë be? Se m'doket na erdh dita edhe neve pak me pushu se... Po vëllai punë, punë po kryen, po gajle s'po kryen. E po. gajle s'kryen kurrë. Jo, jo. E di, kjo nusja që na erdh këtu në katun. Po, po, po. E, kjo doktorica. E di çka kam ni. Nuk po folën fjalë të mira për këtë. Jo, jo. Ta shoh zotin jo. Edhe me po po shihet. Po, po. Ngom këto se po na nin dikush. Kjo nuk ishte e hajrit e lame. Jo. Jo, vëllai. Ngom me të jam tu folë këto. O, të të ngupë, jam folë, ti veç folë. E, qashtu. Kjo doktorica. Ish kanë e martume. Jo. Po, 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 u shef ke be, na e diktu mësimin njëherë. Ti i dikton me njëherë? Po, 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 kjo ish kanë e martume po një burrë tjetër. Po, po, po. Po, e të një burri e kish diktu që kjo, jo e hajrit, lavire. Lavire kjo, po. Edhe që besa kish vendos, e kish përzonë pi katunit. Po para se me përzonë ishin mbledhë krejt katunarët aty, edhe ja kishin kallzu udhën edhe pin atë katun që na ka ra hise neve këtu në katunin tonë. Ky joni, mos jeni be tu gut? Jo, be shok. Nuk o be nashta bash ashtu? Pse? Bash, me ardhë e martune, me ardhë këtu, edhe me mu enë, po është naltë, Fikall vet, pa kërkon. Nashta edhe ky joni s'e lejon bash, bash ashtu. Ngoni këtu çka po ju tham. Unë jam ka menoj që me shku te kryeplaki i katunit edhe me i kallzu fije për fije krejt çka tu ndodhë në këtë katun. Hmm. Unë jam konë te kryeplaki, se bash mirë që ma shtine nërmen. Që kështë? Po, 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 po. Kesh, e ja kallzova këtu hallet tona që kim. Edhe? Po ai pak ma silli si për akull, tha, mos u ngutni se jo s'i dini qysh janë këtu me shkollë, qysh shkujnë këto punë. Kryeplaki. Po. He, zote, zote. Kshyre more, edhe plakit katunit m'duket ja paska ba menan shosh. Ja, më duket i paska hi në huj edhe, edhe atë kryeplakit. He, zote, zote, kshyre. Ja, ja, ja. Dita ka nërë. Ja, vëllai duhet me shku te ai shoki jonë, Që e ka marrë për gru e me i kallzu fije për fije se çfarë gruje ka marrë. Asht ma mirë me shku me i kallzu. Qyre, mirë e ki ti. Sa fol me shoke, me katunor, nëpër katun këto fjalë, ma mirë shkon i kallzon Artonit e ndoshta ai ja çel pak sytë se vallahi telashe. Çka po thu be ti? Ha? Ma mirë a me shku. Hmm? Pasha zotin se u qorru ai budall, krejt. Nuk ka tu e ditë se çka ka në shpi. Atij do të m'ja çel sytë me gisht. Se sot u po. Po, po, po. Hajde, hajde, çu, çu, çu. Des, hajde se hecë. Ti ki me fol me Artonin. Po, po, se kjo i di ma mirë. Lejoni shpët. Tjetër qovasit e kuro ti pash Oh rruza të nerëthit E që ki, që ki Artoni Kush? A e një semi. O Artan, hajde këto, hajde Artan! Hajde pak, hajde S'ka vakt o burrë më mirë me juve se. Po hajde marë, hajde, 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 ti ndrojmë një ti muhabet, o Artan. Hajde, hajde, hajde. E, shqyr që ka përcajt në i pari se ti ja thojmë një ti muhabet, se ku me ditë ku këshmë. Hajde Artan, unë se Pa e një semi. Po mirë më rapor, shaj ki punë të, e mirë, po Vallaj na, jo. mirë. Shnash. Shyqyr, shyqyr, shyqyr. Tu po nuk ka pak, tu vytë. Qashtu, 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 qashtu. Po jo? Mirë, mirë më dhaj që dulem që tonë nëpër tu sjell nëpër katona ne e këne edhe ulëm me këtë shokin tem dhe me pushu. Bad javë gjysë, po kena punë kur gja, e që edhe Ja, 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 keni qenë ka pak. Që është me punë të katonit. Po, Po do të më Jo një e mirë juve. Nga Artan E kemi një hall E thash të folme be si burrat Hall. Për qatë nalëm Po helikopter. Çka pas ka krizë. Kallzënëm. Çka ko të ri. Ki shok jem do me të kallzu diçka Po të letë mese mes nesëve treve Po s'dale jashtë Ne Natë kemi shok pim fëmini Edhe në shkollë kina mësu bashkë Mirën e të keqën kina qef m'ja kallzu njëri tjetrit Po edhe ti shka do që të nish diçka Na kallzo neve Po qashtu, shka jemi na qashtu është. O shok, po falni shlirë. Fjolla e dashamirit gjithë kone mirë se orë. E dini ju. Qashtu është, qashtu është. Po, ngom këtu. Ti bi këti muhabeti shkurt. Ti që të nusën që e ki marrë, që e ki në shpi, e njeh mirë ajo. Besa, me thonë drejt, e kom prit që të ma vetë. Ma morë menje. Se qysh jeni jo, qysh ju një one, juve nuk ju bëhet qefi pse nusja po ecë vetëm. Në për katër. Mirë. Mirë, shosh, mirë, mirë, mirë. Po, masi pe dishe, kjo është puna jote, s'është puna jonë. Po. Unë e diçka tjetër dashta me të vetë. Të kena shok, je i katunit dojna. Fal, fal. Të keqën, të mirën e dajna bashkë. E... A ja din bre historinë ti kësaj grujes tane që i ki marrë në shtëpi? Ngoni qa pjella. Kjo punë nuk është për juve hiq. Unë i di krejt. Edhe s'ka që kam ju interesu. Qysh del e kur del gruje. Po bre, po, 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 po. A e din se i shkon e martume, edhe e lëshume. Po bora, no, malon e qeti. Po, po e përsëres edhe një herë. Nuk është kjo punë e juve, nuk keni çka më hire me këtë punë. Ka dalë, o Artan. Po mos e merr me gjim këtë punë. Për një nuse do mu prish me këtë katunin. Po anë kështu. Po shok, kjo los diçka. Mos u merrni me këtë punë. Jo lutna shumë. Ta dini ku është kufini. Mos ma kaloni, mos ma teproni. Unë e gruën teme një. E di që kona martune. Po, o kur me i katun. O ka me i farë burri, që besa i kështë pasan vetit burr. Po edhe katunin e ti do tipa qështu, së kur jo, fal, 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 me lofet katunit, e ka u ndo pej grus. Po, po, unë i tham vetit, ka gjej farë burri, e di kon e kam gru, e qysh do të me kon gruja. A morë të vesh? Mirë, shok, mirë. Mos i pe dishe, na falë edhe neve. E, na i ban halal. E, ju halal, se unë i kam 100 punë, nuk kam punë më mirë me lopet. Të kota, po pjollos edhe i herë, qeni punë të juve. E lënë më rahat. Hajde mirë mbeç. Hajde me vetë që këtë sakit sa është. Në stoj ma vonë që është kemi kalzu. Rejani shpati, o qilë basit, o, o, e, e, e. Ja, ves moshet me në kibat jo. Ja. E, more zot, more zot, more. Haj, me të shka s'nin, njeri. E ngove, more shka tha? Kush? Kush? Ki shoki jonë? A, ki po, ki. Për atë burrin që e ka pas gruen e këtina, në atë katonin. Po. I thofshin burra tina, dhe? Kesh, kesh për terja kënë si. Ai e ka mbrojt nderin e vet, e ka mbrojt nderin e familjes, e ka, e ka mbrojt edhe e kanë përzanë pik, pik, pik katoni, edhe ki një thofshin burra tina. Po, ki magar më në kënë konkret. Po çfarë magar, mare, muzat. Muzat. Bash muzat. Muzat. Po këshire, kjo konë burri mirë, ama, ama si ka bo dikush naj sehire, nashta. Jo, be çfarë sehire, po nuk e zabe sehirja këtë. Hiç s'dihet këto. Po shë zotin mirë ka shku me njëj, se di mena një kanë bon, dhallë kanë bon. Qysh jo. Ngom këto. Na duhet mi përcjell të ditë. Edhe këtë Artonin, edhe këtë Susën, a doktora shkon kjo. Doktoricën, a? Doktorice, po. Tu ka me dalë diçka këto. O që besa, shka dojnë e dalë se as nërmen nuk i kam e përcjell ma. Me pa atë gruen e vetë, ku naj vend ma të keq, hiç nuk më intereson ma. Se di që veç është. Mos e ngoti ata. Po na Ne zoftmi keq dikon diçka. Kena me qitë në shesh. Kena fmi, kena gra. Do të mirë ujtë. Oh, oh. Vallaj mirë e kije. Pasha zotin po. Jo dy sy, po duhet katër sy me lëshu edhe me i përcjell. Ka po shkon, ka s'po shkon. Po. Ani pse mbahet e meçme ajo? Sherlika. Sherli. Ani neve. Neve ka, ka gjetën. Ani që mon vetës, e di, e ki po, e ki po kur vjen pionena kështu. Po. Tak, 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 Sherlika. Po. Neve ka gjetë neve Ajde, se e kallzojmë qefin. Ajde, si jena, si jena muzata, na po, e ka gjetë atë shokin tonë budall që të edhe, e ka mashtru. E, more zot, more zot. Ti që ba more budall, tu kanë nga të menve? Pasha zotin, men t'ja qiti. Hec, hec, hajde. Hajde be, hajde shka u bum. Hajde, Qa, hujë, qa ka hujë, kri, qa ka kri, qa më ke thirrë me kaq nxitim? O, po mos u ban edhe ti trullan si që Artoni e këto qerë kojshi që janë të lena. E be, shka ka bo vaki, hajde. E di në qatë punën që dyshojshme. Po, po. Du në shesha e punë. Kjo nusja re. Shumë shpejt ka nisë mi kallzu kant. Pram. Po. E di që të re, tu më vera me fletë. Dola pak, thash, dal jashtë të këshiri, thash edhe gjanta janë rahatua jo. Hop! E zgata kryt poshtë. E pa është këtë nusën. Jo, bre. Veç vetë! Shka je tu fol? Dol, i te dera e kojshisë. Ti e di, cillin kojshi. A bash te ai shkuna? Mos përmen emna, se po na nin dikush. S'o kështu. Jo, s'ka. Ngom këto. Bash që ati ku po menon, që ati o kanë. E kishte marrë një shtjellak që mos me diktu, a me din. Hmm. Edhe një shkop për tore. Ama, unë e diktova. Ah. Nusja mirë, në pik të natës të shpia kojshisë. Ku ke pa kështu? Pa burrë. Pa burrë, veç pa. Av, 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 av. Qe besa, duhet me fol me kryeplakun. Po, edhe me Artonin po. Jo, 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 s'ki çka mi fol. Se e gjen një arsye tjetër. Na e zëmë edhe ma keq, se ajo i ka marrë, udhët e këqija, kina me zonë na ish mos i gajle. E u bele o hebi. Mirë me të shoqi jonë. Na, a për mirë të folëm a për keq? Pse unë shko bo? Ani shko bo. Qëto ditë, Kjo farë doktorica koxha po sillet nëpër shpijat katunorëve. Po. E një të më që u konë edhe te shpija jote. U konë, edhe? Po mirë, na atë kallzum tyje për me marrë naj masë, naj sen, a me kqyrë me shfrytzu rastin edhe ti sikur këta tjerët. I që këtë në muhabet edhe për zotin, marrë. Po, ti a na the që është konë nuse e lëshune. Ti ke thonë? Po. Lavire. Qata ti e ke thonë? Po. Ko me na i prish krejt katunin. Po. Po, edhe? Ka ardhë për zorin tem, ka ardhë. Nuk ka ardhë për zorin e vet. Bile dhe burri vet, Artoni e ka ditë. Kshi, kshi. Edhe qysh kqyr me arsyetu tash kë për vete. Po, ki. Pas ka bo për vete. Po çfarë zori bre ke pos ti? Që be kuj ke pos dosta s'asht që me lyp dermon prej neve, po me lyp prej saj. Na shokin. Nuk është ki zor që mujtën me kry dostat. Janë punë mbrendshme të shpijës, nuk ju interesojnë juve. E dish na. E pas ka shti ngrusht edhe këto më doket. Het, hup! Hajt! Lavirja dreqit, edhe në shpi m'ke hi këtu. Hup, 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 het, sytë mos t'i shoh. Hyj, azik këtu. Po ka dalë të kallzoj. Hec, more hup! Po që s'po t'vjen marre, burra tu marrë me gra. Ka dalë njerë të kallzoj se shka u kanë puna. O, s'po du hiç me dit, hup pi këtuit! Hup, mos t'i shoh sytë! Shka u bo, bre, shka u bo, sa t'jenë mal po nini, shka ka kris? O, kish ardhë, kish hi mrena. Jo, bre. Tu këshyrë me ma, me ma kish tranu me gru e me qikë, tu më tu munu me mësu me atë men të veta që shiko. Haj me det, haj me. Hajde shkojmë çajtore, pim ka një çaj, e folmi e i kallzojmë edhe kryeplakit se shaka Jo, në çajtore hiç, po drejt e te kryeplaku, se me bo, hajde, me po e Artoni, me më thonë ai sen që besa e vras edhe ata dhe gru. Burrë e gru, dy t'i vras. O, hajde shkojmë çajtore, hajde. Po, hajde shkojmë te kryeplaku njëherë. Direkt. U bre lavire se ma prishe shpin. I ke me të me me smu mu e grujnë e fëmijë këtu. Hup! Hup më shok të pari! Lavire e katonit! Du më tjeta kryeplak. O, kryeplak. Ku dhe qeta? Kryeplak. O, kryeplak. Ajo, Ajo, mësusja. Po, mësusja. A, do Ka dalë një bre! Folni me nërë njoni, nërë njoni. Shka mësusja? Kryeplak. Ajo nusja se po vjen edhe marre mi thonë nuse. Ajo sheherlikja. Na të patëm kallzu që do me na bo belo ajo e ti na i dilshe në krah. Kam dalë në krah. Po, shka më s'ka bo vaki? A tu shku te shpia këti? Edhe i ka thonë që m'ja marrë qikën edhe me mësu. Na e dim që shka, shka mëson ajo. Po don me ma mësu qikën, me ma bo si vetja. Bile edhe grus ja kish mush menën. E që më shtini me rre grun pa pik faje. Ti paramenoj tash. Edhe me gru më ka shti n'belo. Po mirë be djem. Pa keq ka na me mësu e me lexu qikat e reja. Në po do një me lanë fëmijët sakat, pa mësu qysh keni met ju dy. Një letër me na ardh pi gurbeti, s'ka kush me na e lexu. Marre duhet me ju ardhë. Po Bekri plak, po po. Qe shkolla çka i ka bo asaj? A je tu pa? Mend do me na i qitë. E m'u dasht na fmijt me mësu, do të mu kanë një mësuse e ndershme. E jo si kjo që hec ditë natë natë tonë këton veç vetë. Po, pse kjo është e pandershme? Shka paska bo? O, na e kina pa që të di, unë edhe ki, vetë me sytë tonë. E kina pa natën tu shku nëpër shpia të katunarve, n'atë shpi, këtë shpi, vetë, del, mbulohet, shkon në shpi. Ej, kuku për mu shka na paska gjetë. Po, mos e paragjykoni para kohe. A e kini vetë, pse ka shku? Çfarë zori ka pas? Po, pse me shku natën ajo? A pak është dita e gatë me shku, po natën i ka met me mujën asaj. Po, po de? Hajt shkoni, e mos bani dhe një marri. E une shkoj, une e foli me nusën dhe me djalin, edhe e rregulloj këtë punë. Që me esni. Mirëmeq. Hajt mirëmeq, bre plak. Mos janë mësu. Qysh me gruaj pes me t'i thonë ty këto fjallë? Po ti për të mirën e tyne ke shku. Edhe ai më tra nuk ka që më. Po bëjmë si më marak se pesho që i kanë të pru. E unë e mirë më vesh me tha i drejtë e këto punë. Jo Artan, nuk ban kështu. Ma mirë o me shku te kryeplaku me sqaru këtë punë. Jo, që ka me lypën te kryeplaku? Ai mu më ka ranu, edhe kështu që unë e zgjidhi vetë këtë punë. E zgjidhi këtë punë si burrë. Mos më ban edhe ti si këto fanatikat. Qysh me zgjidh këtë punë? Mu prej mu vra? Unë të thash për në fillim që kanë me, kanë me bo diçka ata. Më thojshe rri rahat. E tash je tu dash me bo bela me katun, e me na dalë zoni i zi. Unë menoj se sa ma shumë ta bojnë atë madhe që që ma keq për neve. Ani, ani, ani. Shkojmë te kryeplaku po apet unë i drejtë e këto po. Mos u ba marak ti. Po bre po, më kallzun. Po nuk ma kallzun krejt muhabetin që kanë bo. Ato erdhën mu kajtën. Edhe nuk më kallzun krejt marrinën që e kanë bo. Po ti nuse, qysh je? Mirë jam, mirë. Jam mësuna, nuk është se i fte. Sa që thejmë gjithmonë janë ma të forta, unë jam e vetme. Veç s'po du me hi n'bela Artani e me na dal llafe ma të mdhoja nëpër katun. A bën ti nuse, për çka ki folë? Për çka ki shku te shpia atje? Po, me më bo hallall. Po du me të vet si çikën teme. Më thanë se edhe natën ki shku nëpër shpia tjera. A ban me m'i kallzu krejt? Po, krejt po t'i kallzoj, po nuk është e drejtë. Po le t'jetë mes neve kjo. Te ato shpia që më keni pa natën, e ka ditë Artani. Bile ky më ka çu deri atje, po masi janë kon punë të grave, ky nuk o hi mrena. E kur jam kthy, jam kthy ose me naj fëmijë të atyne, ose kur jam kon ma afër jam kthy edhe vet. Po pse ki shku? Ta jap besën se këtë muhabet nuk e nxjerr jashtë, po veç po du me ditë të vërtetën. Po bac, këtu në katun shumë gra kanë probleme, smuja, me shnetin. Unë jam infermiere, po shumë kom mësu prej mjekëve edhe tashti shumë smuje di me i shërua. Shumë gra për një ilaç të vogël kanë duru dhimta shumë të mëdhaja. E disa i kom këshillu edhe qysh m'u kujdes për veten. Mu po më dhimen, se kërkush asnjë ndihmë nuk jav jep, as në doktor nuk i kishin çu. A moj bijë, ti këtë punë mirë e paske mendu, po kjo punë nuk bëhet kështu. Njëherë u dasht me fol me mu, unë kam me lyp pi Iqimetit, do ilaçe dhe do pajisje. Krejt çka i duhet një doktorit. Ti ki me kqyr ato gratë, ke me çelë një ambulantë, edhe atëherë kanë me ardhë krejt gratë e katunit. Nëse e bani këtë, keni bo sevap të madh. A e din sa gra keni me pshtu? Nuk i çojnë burrat e vet në shehër, e bare këtu ta kanë. Shkoni ju te shpia. Se unë e foli me ato dhe me krejt katunarët. Unë e çeli ambulantën edhe unë e zgjedhi këtë punë. Ti moj bijë krejt kanë me të kërku falje. Rrafsha kryeplak, kafsha qebare, Zoti t'rujt për këto fjalë të mira. E kam edhe një lutje. Kisha dash prej teje me fol me katunarët, mi pru edhe fëmijët këtu, Me mësu e me lexu. Këtë punë shumë mirë e ke mendu moj bijë. Të lumtë. E di moj bijë. Unë e di se ka këtu objekte të shprashta edhe e bojmë një vend për ti. A bijë? Qysh po thue? Faleminderit o bac. Sot s'ka kurgja të reja, hiq. Pritmi, pritmi. Po ku jeni be, o? Ku jeni be se u myta tu vu lip? U, që ku jena na, po ku je ti se? Qe be tu ngajt juve tu i lip, unë na për katon. Ki be shka e dajt në frymë. A ka naj sen të rej diçka? Ja, kur që? Ty na të të prit. Hiq. Am të re nuk ka. E që një të shtrit, o? Hiq të të voj. Sot s'ka kurgja, hiq, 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 hiq. E di çka ka të re? Hajde, çka ka? Ka. Ka diçka të re këto. Hajde, fol, hajde, fol, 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 fol. Mësusja. Shka mësusja? Shkollë. Shka mësusja, shkolla, Kush shkollë? shka, kush? Kryeplaki. Shka kryeplaki? Mësusja, shkolla, kryeplaki. Fol më nëse në plasë ma. O, kryeplaki do ke me qenë një shkollë. Shka i duhet kryeplakit shkollë more? Po mësusës. Po i s'djas për veti, më shka i duhet shkolla? Po jo me për veti. Kallal, kallal, veç pa kryeplakit don me qenë shkollë mësusës? Po, me mësusës në një shkollë do kemi atë qenë. Ka dalë. E, A, kishte thonën që na me mbledh... Ma bre fol mo. Se ka dale. Kishte thonën që na me mbledh krejt katunin e me na urdhnu neve me i çu fëmijët në shkollë te ajo. Fëmijët e tonë me çu te mësusi. Të mësusi. Mi bo si mësusja. Jo, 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 jo. Go. Mendoj që ma mirë është me fol me kryeplakin. Me kryeplakin. Se Nashta i di ai do punë të muhabete, po sa të na kallxu neve. Unë e nita që kryeplaki don me çelë edhe spital. Spital? Jo kryeplaki, kryeplaki mësusës me çelë spital. O, veç emni spital e do me çelë se dreqi shka është ajo, sa ajo veç do më doket me na trullav neve që kështu të ecë. E tash, po do me na i marrë gratë e mi mledh atje me një ven, Mos me dit na çka folmi dhe masanej na ha kuku për neve. Jo çka folmi na. Pa e di pse ja çela spitalin. Ha? Që të mbledhen gratë e na mos me dit çka janë tu fol gratë mes veti. Fmijt na i mor, gratë na i mor. Se s'po dina na mi çu gratë e mi, po, veç ajo me na i mor. Do kanë burra, na mi kqyr gratë, çka kanë, çka s'kanë, me çu asaj. Ku do me na bo bela ky kryeplaku? Ja, më duket se edhe kryeplakit ja qiti mend krejt. Aj, kish maru. Plak, plak, apo? Hajt, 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 hajt. Hajt, hajt. Hajde, urdhno, urdhno. Më thonë erdha ma shumë me të kërku folje e me të lypë me na bon hallall, se jemi kërit me ty, se nashta na dhe pak pa shkollë e pa dije, jemi marrë me fjalë të huja, të hallkut që kanë thonë. Nuk ka dert, më vjen mirë që e keni kuptu edhe jena marrë vesh. Unë jam shumë e gëzume që e çelëm qët ambulantë edhe klasën. Nëse do me ta bo hallall, bjere çikën n'shkollë, e kurgjë nuk du ma shumë. Nuse na pej sot krejt kemi me të ngu. Veç ishalla edhe çika jem bohet si ti e i nimon katunit diçka, po edhe na kena me ju nimu sa t'mujmë. Na e bën hallall. Veç me të mira. Fisnike. Nuk e di a kam ftyrë me dalë përpara. Po qysh jo, keqkuptimet ndodhin. Si u bo nusja jote, a është ma mirë? Mirë, mirë është, mirë. Falë juve, shumë ma mirë është. Nuse na fal. Se na tu u marrë me adetet e kakmotshme, i kishmi marrë në qafë edhe gratë edhe fmijtë edhe, edhe krejt. Për çikën nuk ki nevojë me më thanë se i kam thanë unë veç. Edhe u trenu prej gëzimit kur i thash që kam ardhë te ju me mësu. Se ju u banat edhe shpëtimtare edhe mësuse e krejt katunit. Na i ban hallall edhe njerë mësuse me që me të mira. Artan? Vlla. I thash edhe grus tane me ma ban hallall. Na fal edhe ti neve se tu u marrë me muhabetet e katunit, të kemi hip në qafë edhe ti. Na i ban hallall, vlla. Se prej sot, ta dish që ka me kanë si motra jonë. Mirë, vlla. Rregull. Po qoftë e kalune për zonjën tane, e ishalla don Zoti e bëhet mirë. E krejt në Me që me të mira. Po për të mirë. Po. Hajde, urdhno. A e kuptove ma në fund pse kom shku nëpër shpia? Veç një sen nuk ta fali nuse. Se nita që Artoni kish desht me m'vra e ti e kishe nalë. Nuk o dasht. Besoj që e kum lyp unë qatë plumb. E s'ka pas faj. Se unë nuk kisha konë me jetu me qëto mend që i kum pas. Lej, mos fol ashtu. Krejt kanë ngatresa e keqkuptime. S'keni faj edhe ju. Ky regjim me qëllim i ka lanë njerëzit tonë pa shkolla, pa mësus, që me met në errësirë, e mu marrë veç me ngatresa. Ngo këtu, ti nuse meriton ma shumë. Na ke pshtu edhe njerëz të shpisë, edhe mu më kapi zori me grun teme e nuk pata qare pa ardhë këtu. Ka dashtë Zoti që une vetë me u përballë me budallallëkin tem edhe me turpin tem që e kam. Harroj krejt çka ka ndodhë. Veç fëmijët mos i nalni prej shkollës. Që ky popull del sa ma shpejt në dritë. Ma ban hallall edhe njëherë mësuese. Me ç'me të mira. Me të mira. Ditën e mirë.